Mbi 50 zënës të shkollës së Postribës kanë kërkuar ndihmë mjekësore në spitalin e Shkodrës me dyshimin e një helmimi nga ushqimi. Shefja infektivit në Shkodër, Rezerta Bashdari, shprehet se 8 prej tyre ende mbahen të shtruar në spital, por ajo shton se nuk ka vend për panik. Gjatë shërbimit 24 orë, këtu tek reparti infektiv, janë realizuar rreth 34 terapi ditore, për të cilët kanë marrë shërbimin tonë dhe gjendja paraqitet e qetë. Nga spitali fëmijët thonë se shqetësimet nisën pasi konsumuan ushqime të shpejta të blera në një fast food pranë shkollës. Sa hap shkolla, ver sanduiça kam ble. Ujë s'kam pite, shkolla kam marrë me vedi. Ky prind thot se ka bler vet ushqimin e vajzës që përfundoi në spital dhe madje që në fillim kishte ngritur dyshime për sigurinë. O zotni, a thu janë nëna xhami herë se më vënuni një fije me mabo? Jo, e ketë mirë, më thoni, ketë fresta. Si përfunim, vi, ja bi vajzë, në nesit vajzë me bark, me të vjela. Të tjerë prindër thonë se prej sejntës fëmijët kanë shfaqur probleme shëndetësore. Përbim i barkot, 14 temperatura, si bjen, dhe të vjela. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shkodër ka bllokuar fast foodin dhe ka marrë mostra të ujit të ushqimeve për analiza. Rezultatet ende nuk kanë dalë, por për mjekët nuk ka dyshime se bëhet fjalë për helmim. Marr kitet për kalce, por nuk ka dalë ende ndonjë rezultat i sakt. Megjithatë, nga të dhënat anamnestike ne jemi orientuar deri diku që këto fëmijë janë në një farë mënyrë janë helmuar. Edhe policia e prokuroria e Shkodrës nga ana tjetër kanë nisur një hetim për helmimin e nxënësve.